Ejlli jep përgjigje se kur do të filloj projektin e tij me hapin e Kopeshteve për çapaçurat e vegjël. Që kishte ëndër dhe që e përmendë shpesh, sapo të dilte nga Big Brother do të hapte, por me sa duket, punët dhe angazhimet nuk po lejojnë hapësira dhe ka lënë të kuptohet që në shtator do të nisë puna. E këtij projekti ka qenë të madh dhe shumë serioz.